Jemi rikthyer në studio dhe tani do të shkojmë në një lidhje me Skype me Bashkinë Shijakut, aty ku është kryetari i Bashkisë Elton Arbana. Përshëndetje dhe mirëmëngjes zoti Arbana. Mirëmëngjes Pranvera dhe faleminderit për ftesën tuaj. Për të treguar mbi punën tonë përditshme. Kënaqësi. Mirë, le ta nisim njërë nga situata e Covid-19. Në fakt Bashkia e Shijakut është ndër të paktat bashki në Shqipëri të cilat nuk ka deri tani asnjë rast të konfirmuar me Covid-19. Çka tregon kjo? Janë të ndërgjegjësuar qytetarët, marrin masa, ruajnë distancat, si po funksionon? Po është e vërtet që Bashkia e Shijakut deri në këto momente nuk ka asnjë të prekur, pra asnjë rast pozitiv me Covid-19 dhe do dohet të përgëzohet të gjithë qytetarët e Shijakut për sensibilizimin ndaj situatës të pandemisë dhe zbatimin rigoros të rregullave të caktuara nga qeveria. Shpresojmë që mos të ketë vade infeksione nga koronavirusi dhe gjithçka të shkojë mirë. E kuptoj, mirë. Ndërkohë, sa në ato kohë të lirë që kanë qytetarë, duke qenë edhe se është një nga zonat e pastra, kërkojnë qytetarët edhe në drejtim të bashkisë më shumë hapësira për të nxjerrë fëmijët, për të dalë ndoshta të moshuarit, për të kaluar më shumë kohë jashtë. Sigurisht që distancimi social dhe fizik vazhdon të jetë jo vetëm në Shijak, por në të gjithë Republikën e Shqipërisë, ashtu sikurse janë vendosur dhe afatet e përcaktuara se kur mund të ndalen pensionistët apo nënat me fëmijë. Pra dhe në qytetin e Shijakut të gjithë këto rregulla zbatohen në mënyrë rigoroze. Zoti Arbana, nëse ndalemi pak tek situata ekonomike në Bashkinë e Shijakut, ka pasur kërkesa të veçanta nga bizneset të cilat operojnë në zonën që ju drejtoni, ndoshta për lehtësim apo për paketa financiare krahas atyre të qeverisë nga ana e pushtetit vendor, dhe si është operuar me to? Sigurisht që situata Covid-19 ka efektet e saj negative dhe në Bashkinë e Shijakut ka patur efekte negative, por ne kemi marrë dhe një vendim të Këshillit Bashkiak që për të gjithë bizneset e zonës të kenë mundësi që të shlyen detyrimet e tyre me 2-3 këste dhe për disa biznese janë hequr disa taksa. E kuptoj, cilat janë bizneset të cilat janë përjashtuar nga taksat? Kemi biznesin e vogël dhe atë të mesëm, që janë disa takse që janë hequr. Deri sa të përfundoj situata e pandemisë, gjendja e fatkeqësisë natyrore, po ndërkohë me njerëzit në nevojë. Atëherë edhe njerëzit në nevojë, që në ditët e para të konstatimit të 2 rasteve me Covid-19 në Shqipëri, Bashkia e Shijakut ngriti shtabin e emergjencave për t'i ardhur në ndihmë të gjithë familjeve në nevojë dhe për t'i ardhur në ndihmë të gjithë familjeve që tani më do të karantinoheshin në shtëpitë e tyre. Vazhdon normalisht punën Bashkia edhe Këshilli Bashkiak edhe në këtë kohë të pandemisë edhe në këtë kohë të distancimit fizik edhe social? Po, dhe Bashkia dhe Këshilli Bashkiak vazhdon punën normalisht, pra në asnjë ditë, në asnjë rast nuk kemi shkputur nga puna jone e përditshme, madje kemi punuar dhe me orar të zgjatura për t'i ardhur në ndihmë të gjithë shtresave, por nga ana tjetër nuk kemi lënë dhe punët e bashkisë pa i përfunduar. Dhe Këshilli Bashkiak gjithmonë ka vazhduar me takimet dhe me mbledhjet online, madje kemi vazhduar duke bërë dhe mbledhjet online live për të qenë sa më transparent me qytetarët e Shijakut, por jo vetëm për të qenë transparent me të gjithë ato që na ndjekin live. Mirë, si operohet ndërkohë me pensionistët të cilët mund të jenë të vetmuar? Nuk e di nëse ju keni arritur t'i evidentoni të gjithë dhe cilat janë ndihmat apo si operohet me këta persona? Ashtu sikurse e përmenda edhe më parë, Bashkia e Shijakut ka ngritur shtabin e emergjencave, kemi ngritur dhe grupe vullnetare për t'i ardhur në ndihmë të gjithë pensionistëve të vetmuar dhe kemi vullnetarë që kanë adoptuar nga 1, 2, 3 të ri në Bashkinë e Shijakut që kanë operuar nga 1, 2, 3 gjyshur për t'i ardhur në ndihmë duke i ofruar ndihmën 2 deri në 3 herë në javë këtyre pensionistëve të vetmuar. Ka shumë pensionistë të vetmuar në Bashkinë e Shijakut? Janë 286 pensionistë të vetmuar dhe asistohen nga Bashkia e Shijakut me ndihmë ushqimore, medikamente dhe me gjithçka që ato kanë nevojë.
E kuptoj. Mirë, ndërkohë, ndalemi në një moment tjetër se ju pak ditë më parë patët një tjetër, ishte edhe epiqendër e një tjetër lëkundje tërmeti, po nuk na ka ikur akoma shija edhe nga kujtesa tërmeti 26 nëntorit edhe pasojat që kishte aty. Bashkia e Shijakut, bashkia që ju drejtoni është në fazën e rindertimit, duke pasur parasysh se do ndërtohen 30 pallate dhe rreth 800 shtëpi. Në çfarë faze ndodhemi për momentin? Atëherë, tërmeti 26 nëntorit ishte një sfidë për të gjithë Shijakun, jo vetëm për njerëzit që mbeten të pastre, por edhe për ne si bashki, për të përgjigjur nevojave të tyre emergjente. Megjithatë, zgjidhen erdhën shumë të shpejtë falë mbështetjes së qeverisë dhe partnerëve tanë ndërkombëtar, të cilët tani më në qytetin e Shijakut ka filluar dhe faza e rindertimit, duke filluar me fazën e parë shembjen e objekteve që kanë dalë nga Instituti i Ndërtimeve, si objekte me rrezikshmëri të lartë, pra që kanë një nivel dëmi DS4 dhe DS5. Zoti Arbana, kur mund të përfundojë gjithë procesi i shëmbjes dhe i rindertimit të këtyre godinave? Ka një deadline? Ashtu sikur se është premtuar dhe nga kryeministri që të gjithë banesat individuale brenda vitit 2020 do të jenë të përfunduara. Është e mundur edhe pse jemi në këtë situatë pandemie, pra që të përfundojë dhe të mbahet ky premtim? Puna, siç e thash dhe më parë, puna në Bashkinë e Shijakut, por në asnjë bashki tjetër që është e prekur nga tërmeti nuk ka munguar, domethënë grupet që janë ngritur, grupet e vlerësimit që janë ngritur për shkak të tërmetit kanë vazhduar duke punuar 24 orë për të bërë dhe vlerësimin e dosjeve. Pra nuk kemi ndenjur asnjë ditë pushim me qëllimin e vetëm që të kapim afatet ligjore. Ndërkohë, 2 ditë më parë, Ministria e Arsimit ka deklaruar se vetëm maturantët do të jenë ata të cilët do të rikthehen bankave të shkollës në mes të muajit maj, ndërsa për pjesën tjetër do të vazhdojë mësimi online. Është kjo një ndihmes për funksionimin e arsimit në bashkinë që ju drejtoni, duke qenë se 3 shkolla tashmë janë në proces shëmbje? Nuk ju krijon vështirësi për mësimin me turne në pjesën tjetër? Mësimi me turne ka filluar dhe para rënies së Covid19 në Shqipëri, pasi objektet që Gjimnazi i Shijakut bashkë me Gjimnazin e Maminasit kanë qenë nivelit dëmit DS4 të shpallur nga Instituti i Ndërtimeve për shkak të fatkeqësisë natyrore. Pra nga dhjetori semestri i dytë, ato nuk e kanë bërë në asnjë ditë mësimin në ato shkolla, pra janë adoptuar në shkolla të tjera dhe para rënies së koronavirusit në Shqipëri. Pra do vazhdojnë mësimin e tyre në ato shkolla që kanë pas bërë në muajt janar dhe shkurt. Edhe kur të rikthehen më pas, le të shpresojmë që do të jetë situata sa më e mirë, do të ketë një rikthim sa më të shpejt. Mirë, po ndërkohë me familjet e pastreja, si po operohet? Familjet e pastreja që në fillim kanë padur për krahun e bashkisë, siç kemi edhe sloganin ton ku ka vullnet ka dhe zgjidhje, ne ngritëm strukturat dhe siguruam ambiente që çdo familje të strehojë dhe të kishte 3 vakte të siguruar që nga dita e parë e rënies tërmetit, por të gjithë familjet që kanë humbur shtëpitë e tyre për shkak të tërmetit të 26 nëntorit, tani marrin bonusin e qeras dhe nuk kemi asnjë familje që ka humbur shtëpitë, që kanë aplikuar për bonus qeraje, që mos ta ketë marrë bonusin e qeras nga Bashkia e Shijakut. Një kuptoj, pra ato janë të gjitha të strehuara për momentin, nuk ka problematika në këtë situatë. Për aq kohë sa marrin bonusin e qeras, normal që janë të strehuara, sepse duhet sjellën një kontratë, një shtëpi ku ato banojnë, që të përfitojnë më pas. Që të përfitojnë bonusin e qeras. E kuptoj. Mirë, duke qenë edhe një herë duke folur për situatën e Covid-19, keni një program të veçantë për fëmijët në këtë situatë? Çfarë është konkretisht për të zbuluar talentet e fëmijëve? Në Bashkinë e Shijakut ne kemi bërë disa thirrje që të gjithë fëmijët video dhe të gjithë gjërat që ato kanë, na i sjellin dhe ne bëjmë reklamimin e tyre me qëllimin e vetëm që ato të ingranohen në shtëpitë që ato rrinë, të duken sikur dhe kanë vëmendjen e bashkisë, pavarësisht se bashkia ka 1001 halle të tjera, por kur nuk i kemi harruar dhe këto fëmijë në asnjë ditë, duke bërë dhe disa programe bashkë me psikologët e bashkisë që janë pranë bashkisë, duke marrë kontakte me shkollat, me kopshet e tjerë për t'ia rënë ndihmë këtyre fëmijëve. Çfarë bëjnë konkretisht fëmijët gjatë kësaj periudhe?
fëmijët gjatë kësaj periudhe bëjnë piktura të ndryshme, bëjnë video të... Janë konkurse, tip konkursesh? Tip konkursesh dhe videot dhe pikturat më të mira reklamohen nga Bashkia e Shijakut. Pra kemi faqen tonë dhe reklamohen nga Bashkia e Shijakut. Mirë, Zoti Arbana, sa ka ndryshuar përditshmëria dhe jeta e një kryetari të bashkisë në këtë periudhë pandemie? Unë do të nisja, jo në periudhën e pandemisë, do të nisja nga rënia e parë e tërmetit, që është tërmeti i shtatorit, pra konstituimi i Këshillit Bashkiak në Bashkinë e Shijakut është bërë në muajin gusht dhe direkt mbas konstituimit të Këshillit Bashkiak, po themi 20 e disa ditë më vonë, ra tërmeti i parë dhe për mua ishte një sfidë shumë e madhe. Ja arritëm që të 67 shtëpia që u prishën nga tërmeti 21 shtatorit, fal qeverisë, të 67 shtëpia po ndërtohen sot në Bashkinë e Shijakut. Sigur mos mjaftonte fatkesia natyrore e 21 shtatorit, u përballëm me tërmetin e 26 nëntorit, që ishte një sfidë akoma më e madhe. Sigurisht sfidë edhe për mua si kryebashkiak i ri, por fal menaxhimit të mirë, fal administratës të përkushtuar, fal ndihmës së qeverisë dhe të gjithë aktorëve dhe faktorëve të tjerë të zonës, ne arritëm ta menaxhonim situatën në mënyrën më të mirë të mundshme. Mbas kësaj përballemi me situatën e Covid19 dhe na duket sikur fatkeqësitë për Bashkinë e Shijakut, por edhe për mua nuk pasën të sosur dhe të mbaruara. Qoftë e fundit, por faktet që akoma në Bashkinë e Shijakut nuk kemi asnjë rast pozitiv, do të thotë që mendoj që po e menaxhojmë mirë situatën. Në këtë situatë keni më shumë kohë për të ndëtur me familjen, apo për shkak të sfidave, problematikave që mund të kenë edhe ekonomike, ndoshta për drejtimin e bashkisë, bizneset të cilat kanë pozulluar punën, ju kërkon më shumë angazhim, më shumë kohë në zyrë? Sigurisht që koha ime më e madhe ka qenë në shërbim të qytetarëve, por me distancimin social dhe fizik, qëndrimi im në shtëpi ka qenë më e madhe se sa më përpara, duke na dhënë dhe mundësitë që të shijojmë disa momente më shumë me familjen tonë dhe me fëmijët tanë. Mirë, unë të falenderoj shumë Zoti Arbana për këtë lidhje me Skype. Ju uroj një ditë sa më të mbarë, punë të mbarë dhe shpresoj që mos të ketë në bashkinë që ju drejtoni asnjë rast të prekur nga Covid-19, sa më shumë shëndet për qytetarët tuaj. Faleminderit juve, ishte kënaqësi. Faleminderit, ishte shumë kënaqësi. Kemi qenë me kryetarin e Bashkisë Shijakut, zotin Elton Arbana, në këtë lidhje me Skype, në lidhje me situatën aty. Është në një fazë rindërtimi pas tërmetit datës 26 nëntor, por njëkohësisht është një nga ato historitë e suksesit sepse nuk ka asnjë rast të prekur me Covid-19 dhe le të shpresojmë që situata do të vazhdojë e tillë. Ne do ndalemi tashmë në një hapësirë të shkurtër reklamash dhe rikthehemi sërish në studio.